pa ujë, pa rrugë, pa qendër shëndetësore dhe shumë problematika të tjera për banorët e fshatit Sulaj të njësisë administrative ndërmendas të bashkisë së Fierit. Banorët këtë mëngjes pikërisht për këto probleme sociale kanë protestuar para njësisë administrative. Tër plerat hidhen për kanal. 30 vjet s'ka pastruar një kanal as rrugë asgjë. Mungesën e investimeve në fshatin e tyre, banorët e fshatit Sulaj e lidhen me përgatitjen dhe bindjet politike. Sipas banorëve, fshati Sulaj është i vetmi në Dërmenas që nuk ka njohur asnjë investim, madje edhe pse vet kryebashkiaku i Fierit u ka bërë jo pak premtime. Erdhi e çau sotokartën atje. Te neve, edhe tha rruga do bëhet. I thash, ja, shikoj vet. E çau sotokartën e makinës e tha rrugën e rrugullojmë ne. Si që shiet nga pamjet në fshat, rruga është krejtësisht amortizuar, qendra shëndetësore është jashtë funksionit, ndërsa banorët përballen dhe me mungesën e ujit. Nuk u intereson se aq shtëpi janë, aq vota marrin dhe ata vota nuk janë komplet në krahun që u duhet atyre, që kanë pushtetin. Unë mendoj që këta, me që nuk marrin votat si pas tyre, që ata votat i marrin faktikisht, po të hymë bazaj si pas tyre dhe na kanë lena shu si që jemi sot. Qa për qa behet kjo punë? Ca ne, mos jemi Gjermani edhe jemi të ndarë, ne shqiptar jemi. Pas protestës ka reaguar dhe bashkia Fierë në përmjet drejtoreshës së shërbimeve publike Gazmira Plesati, e cila tha se rruga e fshatit Sulaj do të përfshihet në projektet e investimit në vijim. Pjesë e këtyre projekteve, pra dhe në listën e rrugëve që do të parashikojnë në këtë kontratën e dytë, është edhe rruga e fshatit Sulaj. Për shkak të mungesës e investimeve dhe pamundësive ekonomike, banorët e fshatit Sulaj u shprehen gjatë protestës se shumë bashkëfshatarë të tyre po largohen në emigrim.